والله پرویش بون از کا شم سر بشم سپری سیکرایت نیارست سوشی که نایسان شد از ده ده نیفر ده نیاشت کرتا منایش سه یه مسوک تو نیفر e kem su vetin me nejt këto. Kuptohet, ama unë e kam përshem në krye bashkë që sh- kam qef jashtë të familjes në sen që jam të dishtë me bua pa tjetën. Mi, mi hyp kjerit, me mor kaderin, edhe me shku mi pa do vene, me dal me ta, mos më këthy një hera heq, një një javë, pa nalë, diko në re, pa pas një vend caktum, që e kam më këthy me një hotel, në një qytet njëjt, po të duhet të shkoj në qytetin qytet tjetër, në qytet tjetër, qytet tjetër çdo net me bon. Me vizitu do vënë me popa vënë. Në ka dhënë shtonin të pas shef sa më shpejt. Po më tash tani që janë bë vizat, më është edhe jashtë. Jo, ne po kam qef këtu në Shqipëri. Jam të mënuar për Shqipëri sa për jashtë pse po, ide, ma vjen, ama Shqipëri po kam qef me dal, më shteti pak me me ka dhënë. Çfarë sem të prit në çfarë sonë vallahi, si dal një farë, një farë relaksë do me më stabilizu me jashtën. Edhe me fillu. Edhe nuk e di se në është edhe menageri, no, ke pari shaka aranzhu jashtë, pari sa punën e kena. Allah për di. Kena me takuna me nakin kur dolni. Kisë me. Pari sa angazhimi është dolo, jatë se di e. Ashtu që rëzotit që i ka angazhime i shala. Për që të ojnë atë punu këto. Njeri pa angazhime, pa punë, s'ka për s'ka, s'ka. A ki pa pleqt, pleqt. Me na i pohojnë familja, këshia, shëshnia, minimum dikuj, me anëzit dorën dikuj. Qëto është tjeta, ndrësh. S'ka, s'ka, s'ka kuptim. Me këshu veç për veti. A ki pa pleqt, për shumë dhe kam punu, ton jetën kam punu, ka ndojnë në penzion, edhe s'nore në heqë. Tu punu jam boqë, ja di shka i shople që teme për shembol. Interesant, sa s'jen lëllë të punu ma, po puna të monë, dhe që është një jetë. Të monë puna, të largon për stresit për gojleve. Mënimeve. Si ti sa më shumë që rrën. A që më shumë janë njësë me menu. Fillon lufta me vetë vetën.